Lehtësimi i shkëlqyer të ndalimit për personin në rrethim Tapion Xheliu. Caktimin e masës sigurimit për personin në rrethim arrestit në burg të parashikuar nga lëri 238 i Kodit të Procedurës Penale. Gjykata e Tiranës kalon në burg dy nga katra autorë të dyshuar të grabitjes së makinave të blinduara që transportonin 3.2 milion dollar rrugës për Nërinas. Dition Memlika dhe Fation Xheliu. Xheliu, i cili besohet se ka dekonspiruar grupin e grabitësve edhe përpara gjykatës ka mbajtur qëndrim puhues, duke u shprehur i pendur për ngjarjen. Prokurorët e çështjes kërkuan arrest me burg, duke i referuar më tepër provave dhe fakteve që kanë të bëjnë më shumë me grabitjen e dhjetorit të vitit 2015, ku Xheliu ka patur rolin e informatorit, pasi ishte pjesë e policisë private që kishte marrë përsipër transportin e vlerave monetare. Ndonse vetë Xheliu u shpreh i penduar në sallën e gjyqit. Avokati i tij mbrojtës akuzoi prokurorin se ka shkelur të drejtat e klientit të tij. Gjykata ashtu në vijim të ndjekjes së kësaj çështje në mënyrë të kundraligjshme, antiligjore, antikushtetuese, vendosi caktimin vlerësimin e ligjshëm të ndalimit të personit të dyshuar, si dhe caktimin e masës sigurimit arrestit në burg. Dua të vendosni një fakt se të drejtat kushtetuese dhe ligjore të dyshuarit janë mohuar që nga momenti i parë i arrestimit të tij. Ndërkohë ish efektivi forcave të armatosura Dition Memlika nuk e ka pranuar akuza duke kundërshtuar faktet e paraqitura nga prokuroria. Dy të arrestuarit e tjerë për grabitjen e Ima Vdulaj dhe Ernest Kupa pritet të dalin përpara gjykatës ditën e imte. Ndërkohë operacioni koduar Patriot lidhur me zbardhjen e grabitjes së 3.2 milion dollarëve në Rinas ka vijuar gjatë natës me kontrole në disa banesa, hotele lokale në Prez, Vor, Farg, Vlorë dhe Lushnje. Në Vlorë u gjetën në një ambient të jashtëm të groposura dy tenxhere me presion, të mbushura me kartë monedha, pound, dollar, amerikan, australian, kanadesi dhe euro. Në Vlorë tek servisi familjes Murataj u gjet një kasafort me një sasi eurosh e dollar. Ndërkohë, përfaqësuesit e akuzës thonë se vijojnë hetimet.